Në Maqedoninë e Veriut, vetëm gjatë ditës së djeshme, 3 persona kanë ndruar jetë dhe 594 të tjerë janë infektuar nga COVID-19. Vala e dytë ka startuar shumë shpejt dhe me shifrat larta, duke vënë alarm autoritetet mjekësore. Gjatë 9 ditëve të fundit, shifra totale të infektuarve në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka shkuar në 3400, po i lart ka qenë edhe numri të vdekurve për gjatë 9 ditëve. Rreth 50 persona kanë humbur betejën me COVID-19. Autoritetet shëndetësore janë përgatitur për valën e vjeshtës, e cila mund të rrisë numrat e të infektuarve dhe më shumë se kaq, ndërsa po shqyrtojnë edhe masa të shumta kufizuese për qytetarët dhe bizneset për shkak të respektimit të ulët të masave të deritanishme. Vetëm pak ditë më parë, në një deklaratë për mediat, kryeministri Zoran Zaev u shpreh friksuar në lidhje me kufizimet drastike të qarkullimit të njerëzve, pasi mund të dobësojnë ekonominë e vendit.